Një muaj nga karantinimi i popullatës në vend, Instituti i Shëndetit Publik ka njoftuar mbi rastet e reja dhe ato të pacientëve të shtruar dhe të shëruar në spitale. Që nga nisja e epidemisë deri më tani, edhe pse numri i të prekurve ka kaluar 400, mes tyre përfshihen personel mjekësor, por edhe disa efektiv policie të prekur nga virusi COVID-19. Kemi të shtruar gjithsej 2 personel shëndetësor. Deri më tani, nga fillimi i epidemisë dhe deri më tani, mund të themi që numri i efektivëve të policisë që janë të konfirmuar si raste pozitive me COVID-19 është 8. Tirana rënditet i pari ndër qytetet me persona të shëruar nga virusi, për shkak dhe të numrit më të madh të rasteve. Duke qenë se edhe numri më i madh i rasteve të konfirmuara pozitive është në Tiranë, është e pritshme dhe është e evidentuar që pjesa më e madhe e të shëruarve janë në Tiranë. Ndërkohë, Tirana pasohet nga disa rrethe të tjera që kanë një numër më të madh të shëruarve, duke filluar nga Fieri, Korça, Durrësi dhe Lezhë.